Unë jam Bukurie Bala, jam kombinace, kam 20 vjetë që jam martu me plakun, edhe jetoj me një ditë ma të vështirë. Tashti edhe kjo puna karantinës, ishe me myllë me mrena, as erdi kush me një mua, as të këtine të komunës, e dhe vite kryetari komunës shkote me makinë, e shkote shpërdate, kurse unë me burë plakë su mërë kush me mdanë nore një bidon ujë. Për mu, jo të metë, jo gjë, për mu, isha la bjetani, të vdesim që të dy, se unë nuk je bërbaloj dotë. Po shpia që dhe me shka, si u kanë thënë, që letë? Asë një gjë su më kanë thënë, veja se dovim, sot e dovim, nese mu su më kanë thënë asë një lojë për gjë gjë, mu për asë një vektuve. Nuk ju kanë thënë një lojë që dhe mi shpia juaj? E, kanë nardi, kanë parë, maksimumit asë një gjë su më kanë thënë. Vinë, shikojnë, e në morin kokën e udhamarë. Ske asë letë? Asë një gjë, asë një gjë fare, asë letë, asë kur gjë. Dhe që kam bojë që atë bonusën, asë një gjë. Unë nuk e me zorë me bërbalu, fare mo. I kam qënë pa bukë, hapë një raftet e mi e shikoni. Se po lajë bojët e i shirave dunjas. Mami në shpitimet, e disë të vdes në shpitimet, të vdes, të vdes.